veshja është aja që njerëzit të presin edhe të përcjellin nga mendja. Unë besoj që s'dua që të përcjellin nga mendja, si dua që të kemi të dyja të kombinuar. Kështu që unë besoj që veshja është ajo që ne na prezanton. Pra një farë forme karakteri jonë, është mënyra se si ne duam të jemi përballë të tjerëve, se si duam ne që ata të na shohin. Ose nëse nuk mendojmë për këtë pjesë, paktën se si duam ne që ta ndjehemi mirë me veten tonë rradh parë, sepse çështja e vetbesimit, veshja është për mua çështje e vetbesimit e jashtëzakonshme. Unë kur ndjehem mirë me veshën që vesh, më duket vetja më kompetente edhe për atë që them. Ose për ndiku ku shkoj në një respekt një ceremonie, një studio televizive, apo edhe kur dal për kafe, çështja e veshjes është çështje e vetbesimi. Edhe sa më mirë të ndihemi, aq më kompetent të jemi për atë që ne duam të përfaqësojmë. Patjetër që çdo event kërkon atë veshjen e vet. Për shembull, nuk mund dalësh me tuta sporti në një televizion, për shembull, që sepse nuk ka... Nëse je sportist, nuk del dot? Po, je sportist në fush, po jo në një media, në ekran, dhe kjo është ideja, ose si që nuk jam dakor për shumë që dalësh me kravatë që në pikë mëngjesit. Ose e kundë, dhe janë shumë gjëra që unë besoj që në një mënyrë komunikime, pra kur ne komunikojmë, ose kur jemi në një raport publik, ne duhet i marim edhe t'i kemi vath me vesh gjithë këto sugjerime, sepse në ndihmojmë të përfaqësohemi mirë. Pastaj ka edhe njerëz që, ose personazhe të cilët luajnë me këtë pjesë për arsye që duan të bien në sy, siç mund të jenë çorapet e kuqe, po them unë. Por gjithsesi, edhe kjo është pjesë e vëmendjes edhe kushdo meriton të respektohet për atë që do të shfaqet.